awamir wajtinabin nawahi. Me respektu dhe vepru urnat dhe me ndalu ndalesën. Me ilon, me braktis ndalesën. Kjo do me thonë shariat din. Din, rajulun mutedejin. Ti je rajul mutedejin, ti je njeri fetar. Që do me thonë njeri fetar? Do me thonë njeri cili zbaton urrat e Allahut dhe pejgamberit dhe i len apo i braktis ndalesat e Allahut dhe pejgamberit, sa i meritoj me din. Atëre bazat e dinit të Allahut subhanahu wa taala i kanë gjuajtur çka? Usul e din. E po mirë. A ka dhe një alim, dhe një djetari janë i sunetit gjematit, që e ka e mërtu dhe një liber, apo e ka shkujt dhe një liber në këtë lëmi dhe e ka mërtu me këtë ejnë. Verëm argument. Ka shumë. Po njënë për atimve që jasë maj çuditshëm, maj dituri, maj njohuri, djetar dhe maj pa njohuri njerë, pa i zbuluar është kitë të cilin e ka shkujt një liber. Aja e ka një Ebul Hasan al-Ash'ari, të cilët krenohet dikush, krenohet me ta, kurse nuk e njohin ata. Për pas keq, nuk e njohin ata. Aja ka shkujt një libër e ka një El-Ibane fi usulu d-diyan. El-Ibane dhe më thonë sjarim, bejin. El-Ibane fi usulu d-diyan. Diyan e gjëmë, usul e d-din. A përshë? Kush ka në ki? Ebul Hasan al-Ash'ari, që ka vdek vitin 326. Ka vdek vitin 326. Kja alim ka qenë në Mu'tazili, ka qenë Mu'tazil, edhe ka shkujt libra, disa libra prej libra, se cilët i ka shkujt dhe më thonë Mu'tazili, pastaj Allah subhanahu wa taala ja ka zgjeru gjoksin që ka lip haki, edhe para se me vdek ka bo toba, pendu prej kejt shkrimeve që i ka bo, edhe i kalon di libra si emanet në qafët tona, që ti lexojmë dhe që mësojmë umetin akiden e vërtet që e kam pas të lepët, edhe të regojë se gjithë librat që i kam shkujt deri tash nuk vlejnë se nuk është rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ashtu nuk kanë rruga e sahabëve. Ato janë di libra El-Ibane fi usuli d-diyan një, edhe me falatul islamie, këto di libra janë të cilën Ebu Hasan al-Ash'ari i ka dalë pivoti, edhe e ka la vetën e ati, para Allahu subhanahu wa ta'ala, e kush janë ata të cilët e ndjekin, vetëm ata të cilët i morin fjalët e tij para tobës, para pendimit, sinqar. E kja është njëri prej ulemave të ehli sunnetit që ka vdek me akidet pasër, me akidet vërtet, atë besimin që e ka pas, sikur që e ka pas shokët e pejgamberit për sëmë fund tjetër, e ka shkujt një libër El-Ibane fi usuli d-diyan. Dhe më thot El-Ibane fil aqid. El-Ibane fil aqid. Ku ta shpletesh edhe akiden të. Tamam? Tjetër ka bitkje? Ka ala shumë. Na do të tekmi edhe një, që e ka shkujtën el-Imam Ebu Abdullah el-Akbari, i vdekur në vitin 387. E ka shkujt një libër e kajmë në Sharhul Ibane an usuli sunnati wa d-diyan. Sharhul Ibane an usuli sunnati wa d-diyan. Edhe kjo, an usuli sunna wa d-diyan, dhe në thonë bazat e sunnetit dhe fez. E ato kusha aqidi. Ashtë aqidi. Gjemot. Këtë term e ka e mërtu imami Josë. Imami Josë të cilën çdo ditë e përmend me fiku Hanefi, i morën me rregullat e abdesit edhe prishjes së abdesit, dhe i morën me rregullat e guslit edhe hajdit dhe nifesit, edhe i morën me rregullat e pastërtimit, këto i morën me kurse akidën të morën. Kjo është min ajibul ujab, kjo është çudi e madhe. Njerëz deklarohen me dhëbin Hanefi, akidën e Abu Hanifës nuk e pranojnë. Nëse jeni ato burrat të cilët jeni modest edhe pranoni, urnoni të libra e Abu Hanifës që e ka mbërtuemin El-Fiqhul Akbar. Kjo është një term për termë se ulemave të sunetit që e kanë mbërtu këtë lëmi, këtë lëng me emrin El-Fiqhul Akbar. El-Fiqhul Akbar ajo është Abu Hanifa, po Nu'man ibn Thabit, i vdekur vitin 150, i lindur vitin 90. Do të thonë imami i njërit me dhe prej me dhepeve, të cilët ne e shpallmi si Imam al-Azam, që nuk lejohet se mërtohet për Imam al-Azam, vetë pejgamberi alayhi salatu wasalam, se imami Adami që na shajtoi, Imam al-Azam është vetëm pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse i thonë se Banifi është Imam al-Azam, pejgamberi atë jep imam i vogël. Ka imam më të madh atë. Jo, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam imam i madh, e po njëri prej imamëve i dietarëve se levve ka qenë edhe Abu Hanifa, i cili e ka posedu dhe ka pas akiden e pasër dhe ka lënë shkrim e pas që ki umet të more prej burimit
kujnë akidës pasër, ai e ka në fikul akbar, fiku më i madh. Edhe po ashtu Imam Shafia e ka një libër, edhe ai njëjtën temë, el fikul akbar, që i ka thonë që është i libri i Shafiut, edhe ai flet për çështjen e besimit. E pse e kanë ngjitur në fikul akbar? Për çka e kanë emërtuar me këtë emër? E kanë emërtuar se fjala fik do të thonë ta. Fikul akbar, fiku i vogël, është fiku i rregullave të cilat ka të bëjnë me ibadetin. E pse e kanë thënë fikul akbar? Po se pasi që gjithë ibadetet nuk pranohen te Allahu falë për dhe se njeri nuk beson. Një mushrik, një kafir, nëse i krinë kejtë haqin, e dhjep zekatin, agjeron, falë namazin, pranohet? Nuk pranohet. Për çka? Nuk pranohet për arsye se nuk ka besu në Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk ka besu pejgamberin alayhi salatu wasalam dhe nuk ka besu çështën e dinit Allahu subhanahu wa ta'ala që ka dhënë Allahu dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam. Tamam? Pasi që ki fikun e vogël e mort, mirë, por nuk ju pranu, këtë këto ibadete janë ndalura. Do nuk pranohen te Allahu për derisa se rregullon çështjen e akidës, atëherë e meriton Imam Abu Hanifa ka thonë, e meriton që kjo lëmi ta morë në fikul akbar, fiku më i madh. Do të thonë që nëse ti mundohesh me kuptu dini Allahut, nuk e ke kuptuar asgjë për derisa nuk e kupton çështjen e akidës. Çështjen e akidës është më rëndësishme me kuptu. Por ata është më e madhe çështje të cilën duhesh të kushtosh jetën asaj. Jetën duhesh ta kushtosh akidës. Portanto jetoj dhe portanto kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Ka shirkni po Allahu subhanahu wa taala. Këtë jeta do t'i kushtohet kujt fiku të madh. Për këtë arsye e kanë thënë të shtatë ulema e për ta dallu çështjen e besimit prej rregullave të abdesit, namazit e kështu. E libra e në shkujt në këtë temë, ku gjithsekëm se Imam Abu Hanifa ka shkujt libra në Fikul Akbar, edhe mirë është me pasën, edhe me lezu, edhe me pasë zopi, edhe me përmisu, sukur që i kena përmisu, dhe i kena morë çështjet e ibadeteve, do me thonë rregullat e namazit, e guslit, e hajjit, e nifesit, sukur që i kena morë, më ka përparësi që të mirët Fikul Akbar, apo akide pej Imam Abu Hanifa. Po ashtu prej ulemave të Ahlusunnetit Xhamatit e kanë konsideruar dhe e kanë emërtuar këtë lëmë si me emrin el-iman. El-iman. El-imani është pjesë e akidës, mirë po, ka prej ulemave të Ahlusunnetit si këtë akidën e kanë thujt el-iman. Se nëse një element prej kësaj akidës nuk e plotson, atëherë imani nuk e kije tamam. Ose kije noksan, ose as duk imani, as gjësu, aprish imani jot. Për këtë arsye e kanë thujt çka? El-iman. Kurse el-iman lugatan sana, do të thonë se një kur iman shka më thon e tasdiq, besim. Apo në terminologjinë apo në shariat do të thonë tasdiqun bil janan wa nutqu bil lisan wal amalu bil arkan. Do të thonë me shqiptu, me besu me zemër, me shqiptu me gjuhë dhe me vepru me gjymtyra. Kjo do të thonë iman. Një po te ulema, disa ulema i ka shkruajt disa libra dhe nuk kanë folë vetëm për iman, si pjesë e akidës, po kanë folën kur kanë shprehë iman, kanë folë për gjithë akidën, gjithë elementet e akidës të cilët një në ujitët. E prej atyre dhe imamve të Ahlusunnetit është edhe Imam Ahmed ibn Hanbali, i vdekur 241 Hijri, e ka shkruajt një libër e ka emrin Kitabul Iman. Po ashtu Sheikhul Islam Ibn Taymija e ka shkruajt një libër El-Imanul Awsaq wal-Imanul Kabir. Edhe kjo është libër prej ulemave të Ahlusunnetit, të cilët e kanë për qëllim akidën, po ashtu edhe prej imamëve të Ahlusunnetit, Ebu Bekr ibn Shejbe e ka shkruajt një libër e ka emrin Kitabul Iman. E kështu do të thonë në një për do të Ahlusunnetit Xhamatit ka ulema që e kanë emërtuar këtë lëmi me iman. Edhe e fundit ashtë termë të cilët ulemat e Ahlusunnetit e kanë përdorur, disa prej ulemat e Ahlusunnetit e kanë përdorur si ta sharia. Çka do të thonë sharia? Sharia është prej min shara. Do të thonë sharia rrjedh prej shara. Çka do të thonë shara? Në shara do të thonë gjuhë nisje, fillim. Pa ata shuhet sharia nga se fillon prej Allahut subhanahu wa taala te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam apo el beyan, as sqarim. Gjithashtu se sharia ka ardhur qartë. Çka do të thonë sharia në silah apo çka do të thonë sharia në terminologji? Ka di kuptime. Dhe njerë e sharia vjen në Kur'an apo në Sunet dhe ka për qëllim akidën dhe rregullat e fikut. E dhe njëherë në Kur'an Kerim vjen e sharia e ka për qëllim vetëm akidën. Shohni, në Kur'an Kerim ka dhe njëherë shprehjet e sharia edhe ka për qëllim akidën dhe rregullat e fikut. Dhe njëherë e shprehjet e sharia dhe ka për qëllim vetëm akidën.
Dhe më thonë dhe gjithashtu, nëse e mërtoj këtë lëmi,